Trajtimin e qështje së taksës ndaj malrave serbe dhe boshnjake po e pret nga qeveria e re edhe përfaqësuesi speciali sekretarit të shtetit për Ballkanin Perëndimor Matthew Palmer, i cili gjatë vizitës në Prishtinë tha se taksa është bërë një pengesë për vazhdimin e dialogut Kosovë-Serbi. Pritjet e mia për Kurtin, duke supozuar që do të bëhet kryeministër, janë se do të jetë partner i mirë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se do të punojë ngushtë me neve në kërkim të objektivave dhe qëllimeve tona të përbashkëta. Ai do ta kuptojë se dialogu me Serbinë është i rëndësishëm jo vetëm për Kosovën, por edhe për SBA-t, të integrojë atë në të menduarit e vet dhe do të gjejë mënyrën për t'u kthyer në tavolinën e negociatave, përfshirë edhe çështjen e adresimit të taksës, e cila është bërë një pengesë. Antarja kryesisë së lëvizjes vetëvendosje Albulena Haxhiu thotë se për kalimin e taksës në reciprocitet karshi mallrave serbe dhe boshnjake ka pajtueshmëri në mes vetëvendosjes dhe LDK-s. Kemi parë si mas të duhur, madje si një mas që është e njohur edhe ndërkombëtarisht, reciprocitetin, në këtë rast reciprocitetin politik, ekonomik dhe tregtar me Serbinë. Prandaj qeverisja e ardhshme, masën apo vendimin për tarifën do ta zëvendësojmë me reciprocitet të plotë. Këtë kemi diskutuar edhe në takimin e fundit që kishim me përfaqësuesit e LDK-s dhe këto qëndrimet përputhen. Planin e qeverisë së ardhshme për reciprocitet po e përkra ish kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Safet Gurxhaliu, i cili vendosjen e taksës nga qeveria Haradinaj e konsideron si dëmin më të madh që i është bërë Kosovës. Prandaj ai pret nga qeveria e re që të jetë matur ndaj kësaj çështjeje. Duhet të bisedohet me miqën ndërkombëtar dhe të gjejmë një alternativë të përbashkët, sepse në vendimet e ardhme dua të besoj që duhet të kërkohet mbështetje faktorëve ndërkombëtar, se në fund fundit duhet të kuptohet që Kosova është produkt faktor ndërkombëtar. Në këtë drejtim të bien vendime të tilla, do thotë në mënyrë ad hoc nuk i bëhet ndër Kosovës. Besoj në qeverinë e ardhshme që dialogun do ta ketë forcën më të fuqishme, besoj që do të gjendet një modalitet për të pezulluar taksën. Prohi që së taksës dhe vendosjes së masave të reciprocitetit me shtetin serb është shprehur edhe njohësi i çështjeve të ekonomisë Mustaf Kadriaj, i cili tha se taksa në aspektin politik ishte e duhur, por vazhdimi i taksës në pakufi solli acarim të raporteve në mes Kosovës dhe bashkësisë ndërkombëtare. Kosova e ka të obligunën në fakt dhe mas të reciprocitetit, sepse do të edhe ne të jetojmë edhe në kuadrë të ceftës, po ashtu dhe si një shtetë funksional. Taksa gjithsesi do të hiqet, sepse në fakt edhe bashkësia në nërkomtare ja dhe atë një minus të madhë kërëministit të kaluar, që mas të reciprocitetit, por gjithmonë duke rujt partneritetin nërkomtare, si do mësë me shtetit e bashkurit Amerikës. Nga shoqëria civile kërkohet maturim e madhe karshi tarifës doganore, pasi si pasoj e vendosjes së saj u blokua edhe dialogu me Serbinë. Jeta Krasniqi nga Institutit Demokratik i Kosovës tha se qeveria ardhshme duhet të ketë mesazhe të qarta ndaj Serbisë, por edhe ndaj faktorit ndërkombëtar që presionin ta kthej ka Serbia. Qeveria ardhshme duhet shohë se si ta adresoj këtë çështje, patjetër duke pasur edhe kërkesa të qarta dhe ndaj faktorit ndërkombëtar që presionit shkojnë bi Serbinë dhe Serbia të ketë një të ndryshojnë në sillën e saj, pasi taksa erdhi si reagim i sillëve jo konstruktive të Serbisë kundrejt Kosovës dhe me kur flasim për tërheqjen e taksës apo pezullimin e saj, patjetër që dhe Serbia duhet bëj diçka në këtë drejtim dhe besoj që qeveria ardhshme duhet shohë qoftë si ta adresoj çështjen e taksës, po dhe marrëdhënieve në përgjithësi me Serbinë. Tarifa 100% ndaj importeve nga Serbia dhe Bosnia e Hercegovina u vendos me 21 nëntor të vitit 2018 nga qeveria në largim. Ky veprim erdhi si kundërpërgjigje ndaj politikave të këtyre dy shteteve kundër shtetësisë së Kosovës dhe antarësimit të saj në mekanizma ndërkombëtar.